kur Ismail Qemali iku nga perandoria osmane, u arratis, sepse do ta apsonte si kryeministri që e varën litar, që ishte shoku i tij me cilin tentuan të bëjnë reformimin e perandorisë osmane, edhe vjen në Athinë dhe takon Theotokin që ishte nuk ishte akoma kryeministër, ishte kryeministër në atë kohë dhe i kërkon që ndihmë për kryengritjet që planifikoheshin të bëheshin në Shqipëri në ardhmë. Dhe ai thotë që ne ju ndihmojmë, por për kryengritjet nga shkumbini e sipër. Nga shkumbini e poshtë nuk duam qetësi. Si interesonte që të forcojë ndjenja edhe të merë një atu, si të thuash, duke bërë kryengritje, duke fituar pavarësinë vetë me atëre, sigurisht që bëhe pamundur pasaj përpjekja për ta aneksuar ato të tashmë quajtur Bori e Pirë. Dhe kanë qenë, kjo ka ndodhur edhe Konica me Nolin, kanë takuar ambasadorin grek në Washington, për t'i kërkuar pikërisht për kryengritjet e vitit 1911 ndim, dhe kjo ka gjenë përgjigje, që neve nga shkumbini e sipër mund t'ju ndihmojmë me armë, po është nuk duam. Dhe këtu është merita e patriotëve tanë, që nga Ismail Qemali e gjithë të tjerët që u krijuan çeta pavarësisht nga vullneti grek në 1911, çeta patriotike në të gjitha trevat, përfshirë dhe Çamërlinë, në trevat e jugut, pati një lëvizje të fuqishme që ju bashkua pasaj rrymës së madhe që solli në pavarësinë. Por, bazë vitit 1000, kur krijua shteti shqiptar, që në konferencën e Londrës e ambasadorëve, Greqia shtroi me forcë çështjen e Pirit të Veriut, Vori e Pirit, siç thonin ata, për ta aneksuar. Fati i madh që Austro-Hungaria, edhe Italia, edhe Anglia në i farmase, i qëndruan kundër ti pretendimi dhe u për ajo Shqipërie vogël që ne patëm. Po mos harojmë që nga ajo kohë, në çdo konferencë paqe që është bërë, Greqia në mënyrë anakronike ka shtruar çështjen e edhe në vitin 1919, mas luftës parë botërore, e shtrojnë konferencën e paqes. Edhe mbi bazën e çfarë, duke numëruar që kishat dhe shkollat greke që kishë hapur, ja kishë hapë Stambolli, Turqia, perandoria osmane, ja kishë lejuar hapjen e shkollave, se kishat kanë qënë, e kuptonë, shkolla greke, dhe mbi bazën e tyre, thoshin, kur i pyesin ata komisioni në lidhjen e kombeve, në konferencën e paqes, i thoshin, po, mirë, çfarë baze, po ja, këtu ka shkolla greke.